E Gjermani, gjithçka çka të kujtë babgjishën e kujtonë për detna, qysh e bleti këto, qysh e boni ato, qysh e... Kosovë ka jetuar një prind me nxeka boni banese dhe ato në fushë Kosovë. Nëse e lidhi me temën që mos me dalë shumë, kjo nuk ka të bëj, ka të bëj ma shumë me karakterin e personit, po me nëjë. Po po, do të shumë generata më ndru për më ardhë të një, apë këptanë? Më krasu kuha me kuha në ata shti me bazu kuha në sudit, me kuha në maheshme, me një kompliment, dvitri ta një kanë feju, i kanë martu se të ka këqyrë, ka fuqë. E na sot nuk e nëzojna në atë aspekt, në athu në vetë si flirtu se diqka nga cmim. E na po flasëm për qëtu, kështu që në përdu me thonë që kurina në rrugë, kurina me tjebë dikush një kompliment, shumicën e rastëve ka njëherë, unë e thëmë që kur ti dëmi ju ndalë edhe me ndimu një personit, Po në të thujnë femë në ato se pithujnë me shkojtë. Së po du mu bove që ashtu feministe dhe mi mbrojtë femët. Të dyja gjinit. One po flasë për një shambull për vetën teme, dhe më thamë, miti që ti ndalë është mi ndimu një personit, edhe të ta më ndimën të ikon, për shambull, ma shambull dhejtë e një stacion, ose kush që këve mëse diqka, miti që ti tregën, edhe i thu po që qëto, a i qatë moment ka më të lëshu një fjallës e ka më të thonë diqka. Qitu rastin a nuk dina mi dallu, që është du të ajetë një... Shpejt po e ze ka rastin, për e përdojnë ka... Rastin më shpjit kërë përmendë që në shtetet evropiane ka ndaljen me telefoni, bën video i bën kompliment. Te na dipse nuk bëtë, sëpse në shumicin e rastëve qoftë në klap një vajzë, sëpse qoftë në rrugë, qoftë se ka qenë e veshur provokative, një moshkull, e ka kesh përdor, ja ka thuj identitetin e soj, ja ka postu. Edhe andaj, normalisht që femnat jenë qenjet të cilat nuk janë qaqë damp në kry, s'po i tham budali i tham falni, që normalisht edhe e marrin atë lejtute. Po, unë kërë e thashë në fillim të debatit, a ka që edhe vajzat kanë fillu nga pak, më falni, me nga të smu gjinin tjetër gjë që ndoshta më herët nuk ka qenje gjë t'ilë, dhe unë e di që tash më diskutohet kumnin 100.000 herë që shkanë thonë, e edhe qika t'ja anis mëre me ngucë, nuk është na i farteme, wow, kjo, se okej, në që ose ngucë, këtë në regullë, pse me bo që atë mënim gjithë mënë moshkullë. Kanë të drejtën të gjinit me pëlqy. E kemi edhe një pytje këto një tubë që na pas ka shru, pse femrat si komplementojnë me shkujt nëse duke mbukur? A që ndran kja? Shumicën e rasëve, la po. Nuk kisi se pas ka cik, po fjallën shëqëria, po shto. Po, besojnë përgjëtësi. Në gjitha aspektet, se veqë shosh. Jena ma të hezitume. Se femrat si komplimentojnë me shkujt nëse duket bukër. Unë e përmenej që jena me të hezitume se na kesh kuptojnë. Adin? Veqë për qëtë arsia. Veqë për, po me ndaj. A ka të bëj pak edhe me këtë krenar.